po i drejtohet Bora Zemani me këtë shkrim. Bora Zemani është një ndër moderatoret më të njohura në Shqipëri. Ka moderuar emisionet të ndryshme ndër vite, por emisionin e fundit ajo është bërë edhe më e dashur për publikun. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo bër shkak se ky emision për një kohë shumë të shkurtër mori vëmendjen e të gjithëve, duke u ndjekur kështu kudo nga shqiptarët. Ndërkaq, çdo postim i moderatorës tashmë kthehet në kryefjalën e mediave roz, duke u komentuar kështu nga të gjithë. Kuptojmë se Bora përpara pak kohësh është ndarë dhe nga i dashuri i saj Donald Veshaj. Së fundmi ajo ka postuar një foto në llogarinë e saj në Instagram, ku ka marrë vëmendjen e të gjithëve. Bora këtu është veshur me të bardha, duke u dukur kështu si një akullore elegante. Ajo që ka rënë në sy është mbishkrimi që ajo i ka vënë fotos. Shkrim, ishte mbishkrimi sa i krahas fotos. Se kujt i është drejtuar ajo me këto fjalë, ende nuk dihet.